Lufta e Europës me valën e dytë të pandemisë COVID-19 vjon e ethshme, ndërsa rastet dhe vdekjet e konfirmuara prekin çdo ditë rekorde të reja. Italia raportoi 731 humbje jetësh në 24 orët e fundit, shifra më e lartë që prej fillimit të prillit, por infektimet e reja ishin në rënje me rreth 32.000 të tilla të regjistruara në një ditë. Me gjithë bilancin e hidhur të vdekjeve, autoritetet shëndetësore thonë se situata pandemike ka filluar të stabilizohet. Ministria e Shëndetësisë u kërkoi qytetarëve të tregojnë vigjilent e të përmbahen masave të sigurisë. Franca u bë i pari vend evropian që te i kaloi pragun e 2 milion infektimeve dhe i katërti në bot pas Shteteve të Bashkuara, Indisë dhe Brazilit. Autoritetet e kanë cilësuar si brutale valën e dytë të pandemisë, por megjithatë ministri i Shëndetësisë Oliver Veran theksoi se sakrificat e popullit po shpërbleheshin. Vendi është në izolim 4 javor që prej 30 tetorit dhe ekspertët thonë se piku i pandemisë ka kaluar tashmë. Spanja regjistroi 5800 raste të reja dhe 435 vdekje në 24 orët e fundit, bilanci më tragjik që prej nisjes së valës së dytë. Qeveria austriake ka shtuar kufizimet nga 17 nëntori deri në 6 dhjetor. Të gjitha bizneset me përjashtim të supermarketeve dhe farmacive u mbyllën. Punonjësit inkurajohen të punojnë nga shtëpia dhe banorët nuk lejohen të dalin, përveçse për arsye të domosdoshme. Serbia raportoi një numër rekord prej gati 5.000 të infektuarish të martën, për një total prej 92.000 rastesh. COVID-19 u ka marrë jetën 1054 personave në këtë vend. Nga 17 nëntori, restorantet, kafenet, qendrat tregtare dhe bizneset e tjera do të mbyllin dyert nga ora 21 e mbrëmjes, në një përpjekje për të ulur kurbën e infektimeve.